Japse Ledioni nuk mban skalet, ndërsa Arbana e kishte gjatë prezantimit të Big Brother VIP Albania. Në dy sezonet e shkuara, prezantuesja Arbana Osmani gjatë prezantimit të primit mbante gjithmonë skaletën në duar gjatë prezantimit, gjë që prezantuesi i këtij sezoni Ledion Liço nuk e ka bërë. Por ndryshimi i stafit prezantues për këtë sezon solli edhe ndryshime në estetikën e spektaklit. Fancat e vëmendshëm të Big Brother VIP Albania 3 kanë kuptuar se prezantuesi aktual Ledion Liço nuk është në parë të mbajë dokumente apo skaleta në duart e tij gjatë prezantimeve. Po pse nuk e bën ai një gjë të tillë? Ata kanë vërejtur se para Ledionit qëndron një ekran i madh që ka funksion si teleprompter i vendosur përballë tij, në të cilin shfaqet skenari i plot i spektaklit. Kjo teknologji përdoret zakonisht nga folësit e lajmeve, gjë që i lejon ata të lexojnë në mënyrë të rehatshme dhe të lirë shkrimin, pa pasur nevojë të mbajnë letrën në duar apo tavolinë. Ky detaj teknik shpjegon pse Ledioni ka duar të lira dhe mund të lëviz në mënyrë të natyrshme në skenë, pa qenë ngarkuar me letra apo skaletë, siç bën të prezantuesja më parshme e programit.